Assalamu alaikum, shikues të nderuar. Mirë se takohemi së bashku në emisionin Zëri i Arsyes. Janë bërë tashmë 3 javë që Kurlevizja Bashko organizon faljen e namazit të gjumas në mënyrë të përbashkët. Kjo në shenjë të mungesës e një xhamie të madhe. Javën e kaluar eskaloi protesta, ndërsa në bashkëpunim me Bashkinë Islame të Republikës së Kosovës, ndërsa këtë të premte organizimin ndryshoi, sepse organizatorët vendosen që në bashkëpunim me Bashkinë Islame të Kosovës, edhe në bazë të premtimit që dha Komuna e Prishtinës, të ndryshojnë edhe formën e mbajtjes së këtij aktiviteti. Pra, këtë të premte namazi i xhumas u fal në mënyrë të përbashkët në sheshin Trekëndshi afër kësaj xhamie në Prishtinë. Tani ne do t'ju sjellim pamje nga kjo ngjarje, si dhe prononcimet që u bën me këtë rast. Njoftim që me datën 01.07.2019 falja e namazit të xhumas bëhet në hapsirën e Trekëndshit në mes të parlamentit të komunës së Prishtinës, pa bllokuar rrugën. Morë vesh, njëherë në këtë ymet fol dikush dhe ndëgjohet. Ky vendim është marrë pas analizës së komunës të lëshuar me datën 30.06.2019, e cila i është shpëndar media deri te fundi, deri te vendimi ynë për të mos bllokuar rrugën. Kemi ardhur si rezultat i vlerësimit të gjendjes së re dhe premtimit të bërë nga ana e kryetarit të Prishtinës, profesor Isa Mustafa, që une e ftoj me këtë emër ti shef të vëllezër ku jenë duke falë dhe këta një patë e di për mes zëdhënësit së komunës zotri Muhammed Gashi, i cili ka qenë përfaqësues i kryetarit në takimin e realizuar dje me përfaqësuesit e lëvizjes bashkohu, zotri Fuad Ramiqin,
në të cilin takim u dha dhe edhe premtimi se hapësira për ndërtimin e xhamisë në qendër dhe qendrës islame do të sigurohet në fillim. Do të sigurohet në fillim të muajit Ramazan. Dha Zoti i madhreshëm që komuna e Prishtinës dhe bashkia islame të arrin marrëveshje përfundimtare që gjatë muajit të madhreshëm të Ramazanit të dohet hapësira për ndërtimin e xhamisë dhe qendrës islame. Mbështetën në komunikat dhe premtimet përfundimtare të komunës së Prishtinës në të cilën plotësisht besojmë. Lusim Allah subhanahu wa taala që këta ta masin vetveten e tyre deri në fillimin e muajit Ramazan. Andaj, deri në fillim të muajit Ramazan është një muaj. Ka kohë që ti përfundoni gjitha procedurat e rregullta për t'ia filluar dhe për ta festuar. Mendoj, ka ardhur koha që 12 vite të falim o vëzër në një vend ku unë mund t'ju shoh gjithve dhe ju mund të më shohni gjithë. Andaj, deri në fillim të Ramazanit ne nuk do të ndalim përsëri. Por kryetari i lëvizjes këto ditë të vijim do të del me një komunikat të posaçme se si do të mund të bëjmë mbikëqyrjen apo monitorimin e kësaj pune te komuna e Prishtinës. Andaj kjo na bën të ndihemi krenar se sot jemi të ubu në mënyrë më të bukur dhe më të përqesme për t'ju treguar se vallahi më s'paku muslimani i Kosovës ka nevoj të kacafytet me polis që ne i kemë vëzër dhe i ruajmë ata. Kështu të ndëruar besimtar ku do që jeni ju kërkojmë që ju të na përkranin deri në fund sepse përkraja juaj vjen me vullnet dhe me dua. Po sa që është kësha kërku nga nana tona të cilat gjindin në përshëpi të bëjnë dua për fëmijët e tyre që mos të falën më rrugës. Mendoj, ka ardhë koha që është përfundu koha që ne do të nejmë në glijens apo me dur në gjepa. Kështu, e dashura komune jonë që ju respektojmë dhe ju nderojmë nga në kryetari levizis bashkohë ju bëjmë thirje, ju bëjmë thirje dhe nga u gjullarët tanë që të na zbaton një kërkesën tonë dhe të ne hapë një hapsirën për xhamin e madhe dhe për qendrën islame sepse e meritojmë. Pam së bashku të ndruar të lëshikues këtë ngjarje, ndërsa tani do të shohim se çfarë ka thënë organizatori i kësaj iniciative Fuad Ramiqi në një intervistë dhënë për televizionin tonë. Zotë Ramiqi, nevojët e besimtarve janë të kafshme. Pse ju po protestoni pikrisht, apo themi pak më ndryshe, po falin namaz në rrugë pikrisht në këto ditët? Pse nuk keni bërë një gjë të tillë më herët? Po ne vazhdimisht që 12 vite duke respektuar edhe zhvillimet në përgjithësi në Kosovë dhe çështjen e ndërtimit të shtetit të Kosovës, në veçanti edhe duke respektuar institucionin ton legal Bashkësinë Islame, edhe duke pas shpresa që edhe institucionet e Kosovës do t'i mbështesin kërkesat imediate të Bashkësisë Islame për muslimanët në Kosovë të drejtat e tyre, ne kena pas shpresë që këto çështje do të zgjidhen në mënyrë shumë më shpejt edhe në favor të drejtave dhe lirive fundamentale të njerëzit në tërësi, po edhe të muslimanëve në këtë shoqëri të Kosovës që pretendohet që të jetë demokratike. Duke parë që këto deri tani nuk është arritur ndonjë rezultat, ne kena pa të arsyeshme si shoqëri civile të jemi në përkrahje praktike të kërkesave të Bashkisë Islame, por edhe të muslimanve në tërë Kosovën që t'i gëzojnë të drejtat e veta për një shtetë demokratikë, ashtu si që i përket gjithë muslimanve këdo në botë.
Për këto organizime që po bëni, a keni leje në policisë Kosovës? Po ne parimisht si shoqëri civile duke mbështetur në kushtetutë e drejta jone për të protestuar është e pakontestueshme dhe ne gjithmonë kena bë hapin ton ligjor që e kena njoftu policinë e Kosovës që ne do ta bëjmë një protest, por ajo nuk do të jetë protest klasike, po është vetëm falja e namazit të gjumos mbas imamit në një xhami që është në qendër të Prishtinës. Dhe ne vazhdimisht i kena bo këto njoftime, kërkesat nuk kena bo kërkes, po njoftim. Por kemi parasysh se ka pas protesta edhe më herët për nevojet e tjera të besimtarve dhe nuk janë marrë parasysh ato, çka në të vërtet ju prisni nga këta? Po na presmi mas pari të vedesohet klasa politike në Kosovë edhe njerëzit që vinë në përgjithësi, që vinë me votat e muslimanve edhe marrin përgjithësit edhe pozitat në këtë shtetë, që ata të vendjesohen edhe të marrin përgjegjësinë sepse janë prisë tanë politikë, por që e kanë bazën ose që ne jena ashtu si që jena natyrshmë, do me thonë qytetarë edhe besimtarë të besimit islam. Edhe ne, sukur se ata e dojna një shoqëri edhe një shtetë shumë të përparuar, një shtetë demokratik, por nuk dojna të jemi diskriminuar mbrenda kësoj shoqëris. Edhe ne presmi që ata të vedjesuar në ratë të parë, por e presmi që edhe shoqëria civile tjetë ma aktive, sepse është një kontribut i madhë për ndërtimin e një shteti demokratik të mirëfillt. Po, së fundmi, Komuna e Prishtinës ka propozuar tashmë një vend për ndërtimin e xhamisë. Si e komentoni ju këtë? Po, unë e di që bashkëqesja me ka vite që ka bo, 5-6 vite që ka bo kërkes, edhe kërkesa jo, protesta jo nuk ka pas të bëjë strikt me vendin ku do tjetë, por gjithsesi kërkesa ka qenë fundamentale që tjetë në afërsi të katedrales në qendër të Prishtinës, sepse e dina që është ndërtua jo, edhe dojna që e imazhi i Kosovës edhe në aspektin edhe kulturor, edhe historik, edhe kombëtar, edhe fetar, të jetë në përputhje me realitetin që është, edhe ju e dini që realiteti është 92%, 95% edhe shqiptarë edhe musliman, do me thonë ashtu. Nuk dojna që dikusht pretendon që ta ndryshon këtë realitet në përputhje me identitetin tonë edhe fetarë edhe kombëtarë. Për kundër propozimit të Prishtinës ju vazhdoni me falje në namazit në rrugë, a mendoni se nuk është vendi i duhur apo a fati që dyrë në fund korikut që të merët vendimi është i largët? Ne nuk kena informacion zyrtar që komuna ka dalen edhe ka thonë që e ka caktu një vend, ose që është marë zyrtarisht me këtë. Ne kërkojna që sot ata të dalin zyrtarisht të thonë që afati deri në fund të korrikut është që caktohet një lokacion edhe ne do t'i ndërpremi me njëherë protestat. Por nuk përfundon këtu gjithçka, sepse në Kosovë janë bërë shkelje shumë të rënda të dinjitetit edhe identitetit. Ju e dini çështjen e shamies që ka me qenën prioritet mbi prioritetet edhe çështjen e mësimbesimit që do të vazhdojmë, do me thonë të ndjekim këto prioritete, po gjithkun ku do të shofmi edhe shkelje, qoftë individuale ose kolektive të muslimanve, ne do të jemi ata që do të angrisëmi zërin edhe do të kërkojna zgjidhje të problemeve të tilla që mos ketë në të ardhmen. Ju jeni shoqëri civile tashmë disa muaj. Kush i përkra shoqëri civile në Kosovë? Ne jena shoqëri civile që ekskluzivisht merremi në radhë të parë me këto çështje. Fatkeqësisht shoqëri civile në Kosovë janë shumë ma shumë të ndikuara nga çarqet partijake edhe çarqet e ndryshme cilet edhe i finansojnë ose i dirigjojnë. Ne nuk jena të tillë, nuk kena, do me thonë, fare nuk lejojna që të ketë ndikim politik ose partijak, ne ekskluzivisht merremi me çështjet e shoqërisë civile për ndër. Po neve na përkrojnë qytetarët e Kosovës, edhe organizatat të cilat janë jo profitabile edhe që janë në mbrojtje të drejtave lirive të njerëzit, në përgjithësi edhe të muslimanëve. Ju keni thënë më herët që si shoqëri civile keni edhe objektivat të tjera, cilat janë ato përveç kësaj që tashmë jeni? Po ne pak për para e shpalosa që objektivat primore, imediate jonë edhe shfuqizimi i uzimit administrativ për ndalesën e shamis në institucionet arsimore,
por do t'jena edhe futja e mësim besimit në sistemin obligativ arsimor, po edhe tjera në qovë se do t'ket shkele, ne do t'i përcjelimi me, po këto janë tri gjëra që ne nuk do t'heqim dorë. Por me të njëjta çështje po mirët edhe bashkësia islame e Kosovës? Po ne do t'a ndihmojmë bashkësinë islame si shoqëri civile, do t'i japim një përkrahje të fuqishme që ajo t'i realizon këto edhe në aspektin ligjor juridik. Atëherë për fund do të shtonit edhe diçka? Kisha dashë që gjithë besimtarët dhe gjithë qytetarët e Kosovës ta kuptojnë se jena të jetuar me një shoqëri demokratike, me një shtet demokratik, pa marrë parasysh që pushteti mund tjetë laik, edhe në atë shtet drejta fundamentale edhe liria e tyre është institucioni më i lartë, edhe ashtu si që në mëson neve edhe feja, edhe kultura, edhe tradita, që t'jemi me një dignitet në përputhje me t'kaluarën të sotmen edhe t'ardhmen të popullit tonë në tërsinë Kosovë. Mr. Ramiqi, faleminderit që u pranëcuat për emisionin tonë. Faleminderit juve, selamu alejkum. E pas kësaj interviste, është koha që t'ju sjellim intervistën tjetër, të cilën e kemi realizuar me kryeimamin e Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, zotëri Sabri Bajgora. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Spari neve si Bashkisë Islame të Kosovës na vjen shumë keq që këto dy javë të fundit ishin aq të tensionuara rreth problematikës ndërtimit të xhamis dhe ishim dëshmitar të protestave edhe të shoqërisë civile të cilët në një form erdhen si përkrahje kërkesës së kahmëtshme të kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, e cila kërkesë po thuaj se është kate që 12 vite duke u proceduar në Kuvendin Komunal të Prishtinës, mirë po fatkeqësisht deri më sot ende pa ndonjë përgjigje pozitive. Ne jo natyrisht nuk na pëlqen fakti që ka pas tendenca dhe ka tendenca që këto protesta apo kërkesa të shoqërisë civile të politizohen dhe të jepet një kahje e padëshirueshme të cilën pra askush në Kosovë nuk dëshon se ta ketë. A mendoni se janë politizuar? Unë mendoj se janë politizu dhe ato pa nevoj, sepse nga një kërkesë shumë e drejtë, shumë e legjitime e Bashkisë Islame të Kosovës, po tentohet pra që të prishet një balans, një baraspeshim në Kosovë edhe nga aspekti tolerancës fetare, sepse xhamia e madhe në Kosovë nuk besoj se duhet jetë pengesë në proceset e arshme të shtetit të Kosovës, përkundrazi do të jetë një simbol i paqes, i tolerancës, një simbol i cili shpreh tër përkushtimin dhe devotshmërinë e popullatës muslimane të Kosovës për ta patur edhe ata një objekt të madh fetar në të cilin lirshëm do të mund të kryenin adorimet e tyre fetare. Po një ngjarje tjetër nëse mund të themi është se Komuna e Prishtinës ka dhënë një propozim, ka futur në miratim, nëse do të miratohet edhe vendi se ku do të ndërtohet xhamia. Si e komentoni ju? Javët e fundit ne kemi qenë në kontakt intensiv me zyrtarët komunal, saksisht me kryetarin e Kuvendit Komunal të Prishtinës doktor Isa Mustafën, dhe kanë qenë premtimet dhe vazhdojnë tim premtimet shumë bindëse dhe shumë serioze se kjo çështje do të merë një zgjedhje të suksesshme dhe atë pra mos të thëmë ditëve po apo javëve në vijim. Prandaj është e udhës që të japim hapësirë të mjaftueshme edhe Kuvendit Komunal që të bëjë përzgjedhjen e një lokacioni të përshtatshëm, i cili pra edhe është si kërkesë e Bashkisë Islame të Kosovës diku në qendër. Ne faktikisht kemi bënë një propozim në Kuvendin Komunal të Prishtinës që kjo hapësirë të jetë mundësisht pranë Institutit Albanologjik të Kosovës, në vendin ku momentalisht është edhe qerdhja e fëmijëve. Mirë, po kjo nuk do të thotë që nëse Kuvendi Komunal na propozon një hapësirë tjetër që ne pra të mos e shqyrtojmë, prandaj ne presim propozimet konkrete edhe nga Kuvendi Komunal
dhe pastaj bashkërisht të negociojmë këto lokacione të mundshme për ndërtimin e xhamisë. Sa që keni pasur takime intensive, ka qenë shkak i faljes namazit në rrugë apo ju keni pasur? Jo, këto bisedime kanë filluar edhe para protestës së parë, domthonë para faljes para dy javëve, tash para dy javëve, prandaj nuk ka pas ndonjë ndërlidhje me këto protesta dhe ne vazhdojmë të ndjekim advizë zyrtare institucionale. Dhe unë besoj se këtë do t'i arrijë mendimin e Allahut xhaneshanuhu, me që ekziston nga dëshmëria e plotë edhe nga kuvendi komunal që në fund pra të ndatë një lokacion i përshtatshëm për këtë xhami. Zotëri Bajgora, ju gjithmonë keni deklaruar se jeni çdoherë për krah kërkesave të xhamatlive të besimtarëve musliman këtu në Kosovë. Sa në të vërtetë ju bashkëpunoni me ta? Lidhur me protestet e fundit, nuk mund të them se kemi pas në një bashkëpunim, sepse fundja është një shoqëri civile, cila i ka ato preferencat, kërkeset e veta, të cilat i amundsojnë ligjin e fuqi i një shteti demokratik. Prandaj, në asnjë mënyrë s'kisha dashme ndërlidhë Bashkinë Islame të Kosovës me këto proteste, por është një fakt i pamohushëm që kërkesat e xhamatlinëve dhe kërkesat e besimtarve po përputhen me kërkesat e legjitime dhe të kahmosme të Bashkisë Islame të Kosovës, prandaj ne nuk mund të dalim kundër kërkesave të besimtarve, sepse po shihet që është një nevojë e madhe ndërtimi i kësaj xhamie. Prandaj në asnjë mënyrë ne nuk distancohemi nga kërkesat e besimtarëve tanë, sepse ato janë edhe kërkesat tona. Prandaj thënë shkurt, kërkesat e besimtarëve të artikuluara në dy javët e fundit në formë proteste janë kërkesat të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës. E thate dhe më herët që pothuaj se ka bërë një dekadë që janë gjitha këto kërkesat, por asnjëherë nuk keni bërë ndonjë bashkëpunim, e kam fjalën sikur se që janë që ka bërë kjo shoqëri civile. Vetë tendencat e disa njerëzve në Kosovë që veprimet e Bashkisë Islame të Kosovës ti qojnë në një kahje tjetër, duke akuzuar shpesher edhe shoqatat e ndryshme dhe shoqin civile se po qojnë mulli për destabilizimin e situatës fetare në Kosovë, ka bërë që Bashkia Islame Kosovës të qëndroj indiferent apo e heshtur në këtë rast, në mënyrë që askujti mos i lejoj të keq interpretoj ndonjë veprim të mundshëm të ndonjë shoqate. Për këtë arsye, edhe ne nuk dëshirojmë që në asnjë aspekt të ndërlidhim çështjen aktuale me bashkëpunim me ndonjë shoqat. Thjesht, ne jemi për ata që në këtë shtet demokratik ku çdo individi, çdo shoqatë të regjistruar si OJQ, nga vetë shteti i jepet mundësia të bëj një kërkesë të tillë, atëherë për ne pra është e pranueshme dhe kërkesë. Andaj është e udhës që edhe shoqëria civile pra të jetë e fuqishme në zërin dhe artikulimin e saj që të mbroj të drejtet e tyre fetare të cilat i e garanton Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Ne shohim se ekziston një tendencë për diskriminimin e popullatës muslimane të Kosovës dhe e tendencë po shihet qartë edhe nga disa pseudo intelektuale apo nga disa media të caktuara në Kosovë që çështja aktuale në Kosovë të paraqitet si e tensionuar, si e politizuar, edhe unë mendoj se këto janë tendenca të rrezikshme për vetë faktin se popullata e Kosovës është me shumicë të madhe muslimane dhe çdo përpjekje për të destabilizuar situatën, atëherë do të ishte një ogur i keq për Kosovën, sepse muslimanët e Kosovës edhe në të kaluarën, edhe në tashtë e kanë dhënë provimin e tyre duke të reguar mbar opinionit se ata nuk kërkojnë asgjë më tepër për posë që të jenë qytetarë të barabartë të një shoqërie ku respektojnë vlerat në mënyrë maksimale, digniteti i tyre qoftë edhe kombëtar, fetar apo njerëzor. Nëse përfundimisht merret vendimi që të shëmbet çerdhja pranë Institutit Albanologjik, si e komentoni ju këtë, si e konsideroni pasi që disa të tjerë thonë që edhe çerdhet janë vatra të diturisë? Normalisht neve nuk na vjen mirë që të prishen objekte e të ndërtojnë objektet e tjera, prandaj le të mbetet në kompetencën e organit komunal që në mënyrën më të mirë të zgjidhë këtë çështje problematike. Neve si Bashkisë Islame Kosovës nuk na vjen mirë që të prishin ndonjë çerdhe për të ndërtuar një xhami, sepse do të kishte një
jehon të keqen e opinion, sepse vërtet edhe është ndoshtë edhe gjuna që të shkatërrohet një objekt ku fëmijët tanë parashkollor i kryjnë aktivitetet e tyre. Mirë po nëse kuvendi komunal përcaktohet për atë lokacion, ne si Bashkisë Islame e Kosovës nuk do të refuzojmë, por konform marrëveshjes që do ta bëjmë me komunën e Prishtinës, ne do të marrim obligimet tona ndoshta për ndërtimin e një qiellit në një lokacion tjetër të përshtatshëm. Gjithsesi, do të thonë kompenzimi do të jetë gjithsesi, por megjithatë duke u nisur nga fakti se neve si Bashkisë Islame e Kosovës në të kaluarën në kohën e komunizmit na janë grabitur, na janë marrë shumë prona me dhunë, ne vetëm kërkojmë që të na kompenzohet tërë ajo pasuri vakufnore që të parët tanë e kanë lënë për Bashkinë Islame, që ajo të na kompenzohet në ndonjë formë e cila do të ishte meritore edhe cila nuk do të prekte as nuk do të cenonte të drejtën e as kujt e në këtë rast edhe të qerdhes në Prishtinë. Mirë po, nëse fundja kjo është vendim i kuvendit komunal, ne sigurisht do të pranojmë dhe do të marrim përsipër obligimet tona që dalin nga ajo marrëveshje. Përmendet më herët pronat më hershme që në kohën e komunizmit janë marrë Bashkisë Islame. Keni arritur që të rikthehen diçka? Në Bashkinë Islame të Kosovës, përkasi dikasterin që unë drejtoj, kemi shënime shumë të sakta dhe të përpikta për pasurinë e nacionalizuar vakufnore që i është marrë Bashkisë Islame, saksisht Këshillit të Bashkëtamën e Prishtinë. Dhe ne i kemi identifikuar gjitha këto porona dhe mund të them lirisht se nëse ndonjë institucion është dëmtuar në Kosovë, atëherë është ke Bashkisë Islame e Kosovës. Do të përmend vetëm faktin se në qendër të qytetit, ku sot është hapësirën mes teatrit kombëtar dhe hotel Iliris, ka ekzistuar një xhami monumentale që në popull është njohur me emrin xhamia e Llokaçit apo xhamia Yunus Efendi, e ndërtuar në vitin 1555. Kjo xhami me urdhëres nga Komiteti i Partisë Komuniste të Jugosllavisë atëhershme është shkatëruar në vitin 1954 dhe pastaj po në ato vite, të vitet 50-ta pra, është shkatëruar edhe një pjesë e madhe e qarshisë së vjetër të Prishtinës e cili rënim dhe shkatërim sistematik ka vazhduar deri në vitet e 70-ta ku neve si Bashkisë Islame na janë marrë, apo na janë grabit thjesht, na janë nacionalizue 97 dyqane apo lokale afariste që kanë ekzistuar atëherë si pron e vakëfit e Prishtinës. Prandaj, në mos asgjë më tepër, është një satisfakcion moral që komuna e Prishtinës apo edhe qeveria Kosovës, ku sot ekziston objekti qeverisë, ajo ka qenë qarshia vjetër e Prishtinës, që na kompenzohet kjo pronë e nacionalizuar. Dhe ne jemi duke punuar në këtë drejtim që së pari ti lokalizojmë, identifikojmë këto prona, me që në Kosovë ende nuk është aprovuar ligji për denacionalizim, andaj presim miratimin e këtij ligji dhe ne gjithsesi do të kërkojmë kthimin e këtyre pronave legjitime në forma të ndryshme, qoftë në lokalet ekzistuese ku e kanë qenë ato prona apo me ndonjë kompenzim të cilin qeveria e shet arsyeshme. Sa herë keni bërë kërkesa në komunën e Prishtinës si për xhami ashtu edhe për nevoja tjera dhe sa janë realizuar ato? Mund të them se në kuvendin komunal të Prishtinës ekzistojnë me 10 kërkesa, të paktën për çdo vit janë ripërsërit kërkesat për ndërtimin e kësaj xhamie, qoftë nga Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës, qoftë nga Këshilli i Bashkisë Islame të Prishtinës. Po nuk është vetëm kjo kërkesë, kërkesa pra është edhe për qendrën islame në Prishtinë, për të cilën po ashtu jemi në rrugë të mbarë ta zgjidhim në mënyrë fatlume me kryetarin e Prishtinës. Dhe mund të them se bashkëpunimi në të kaluar nuk ka qenë fort i kënaqshëm me kuvendin komunal, mirë po kohëve të fundit varet një gatishmëri më e madhe që të dilet në ndim këtyre kërkesave të legjitime të bashkëtame. Prandaj jemi duke përpjekur që në mënyrë të urtë, në mënyrë me një maturi shumë të madhe, të gjejmë zgjidhje për gjithë këto probleme që po na përsjellin neve si komunitet fetar, qoftë në nivelin komunal, qoftë në atë qendror. Përmendet më herët edhe qendrën islame. A mendoni se pas ndërtimit të xhamisë së madhe do të keni lehtë të ndërtoni edhe qendrën islame? Unë besoj që me vullnetin e dy anshëm, edhe të kuvendit komunal, edhe të Bashkisë Islame, nuk do të ketë probleme, sepse ndërtimi i një qendre të madhe islame në Prishtinë
është një nevojë jetike për besimtarët. Ajo qendër islame nuk do të jetë thjesht një qendër vetëm fetare, por do të jetë një qendër edukative, kulturore, ku të rinë tanë do të arrinë të edukoheshin, do të ketë aty biblioteka, sala leximi, sala të rekreacionit, sala sportive. Do të jetë vërtet një qendër edukative e madhe, prandaj nuk ka arsye që dikush ta pengoj apo ta stopoj ndërtimin e kësaj qendre. Dhe jemi pëllëmënë rukë të mbirë që të në ndatë një lokacion tjetër në Prishtinë, në tyko në hapsirë prej 3-4 hektarësh, që ne të realizojmë këtë projektin tonë madhorë. Ndërkohë që Gjamia është një projekt kritikisht tjetër, i ndarë nga kjo, edhe me atë projekt pra jemi shumë afër konkretizimit të çështjeve. Dhe unë mendoj se një lajm i mirë apo i gëzueshëm do të na arrijë sigurisht edhe neve, po edhe mbar besimtarëve të Prishtinës, ndoshta edhe para fillimit të muajit të Ramazanit. Mm-hmm. Përfundimisht, sa xhami të tjera më saktësisht janë të nevojshme për komunën e Prishtinës? E kemi përmend shpesh në përmedia të ndryshme elektronike të shkruara se Prishtina aktualisht duke përfshirë edhe lagjet periferike ka 22 xhamia. Dhe ajo nga që ne kemi evidentuar, ekziston nevoja edhe për ndërtimin e 15 xhamive të tjera në përlagje të ndryshme të Prishtinës. Po, e kemi paraqit në komunën e Prishtinës. Për shembull, Dardania nuk ka xhami, është një mezhdi përkohshëm, siç e dini edhe ju, ai që është një pron, që paguim qira për të, nuk kemi pron tonën që ta kemi xhami. Është Lakrishtja, është Ulpiana, është Arbëria, pjesa ku është Film City, pastaj është qendra, domthonë disa lokacione që gjithsesi janë të nevojshme që besimtarët tanë të kenë objekte fetare. Është pa logjikshme, është edhe jo fort e ndershme që ne të maltretojmë besimtarët tanë që fjala vjen nga Lakrishtja, nga Dardania, të vinë këmbë e të falin namaz xhumas apo namazin e Taravive në Ramazan, duke kaluar 4-5 kilometra vetëm për të falin namaz. Prandaj unë besoj se me komandën komunal do të ulemi së bashku të identifikojmë edhe të flasim për nevojat rreth ndërtimit të këtyre xhamive në për këto qendra. Nuk është të thonë që t'jenë thjesht xhamia të mëdha, por xhamia me karakter domon do të thotë pak më të vogla, por që do të përmbush një nevojat e besimtarëve në këto lagje urbane të Prishtinës. A keni probleme apo nevojat edhe në për shtetit të tjera të Kosovës apo vetëm në Prishtinë? Fatmirësisht në për Kosovë nuk kemi pas probleme të tilla me kuvendet komunale të tjera, edhe gjithmonë kemi pas një mirëkuptim të theksuar dhe mund të them se gatishmëria dhe bashkëpunimi ka qenë në vend mjaft të kënaqshëm. Fjala vjen, ne kemi ndërtuar pas luftës xhamia në për shumë qytete ku më parë nuk ka pas xhamia, si fjala vjen është Fush Kosova, është Kastrioti apo Biliqi, është Kilina, Vitia, Skënderaj, në cilat ka qenë në të kalon e pamundur të imagjinohet që të ketë ndonjë xhami, mirë po ja fatmirësisht tash kemi në gjitha këto qendra xhamia, kemi edhe xhamia mjaft mira, të cilat e luajnë rolin edhe të mini qendrave islame. Dhe tash po shihet që ekziston nevoja edhe për ndërtimin e ndonjë xhamie të dytë apo të tretë në përto qendra, siç fjalën e Fush Kosovë, i cili si qytet ditë-ditë po rritet më tepër, pastaj në Kastriot, në Klin, në Viti e të tjera. Dhe pastaj në për shumë qendra janë ndarë edhe parcela për ndërtimin edhe të lokaleve afariste, e cili për ne përbën një borim të ardhurash për Bashkinë Islame të Kosovës në nivel lokal plas gjithë një pra, sepse ju e dini që të gjitha këto pasuri pastaj janë edhe konsumë si vakëfe, të cilat do të vazhdojnë me izën Allahut edhe për qindra vjet të kryjnë misionet e tyre parsor, që në përmjet këtyre vakëfëve të zhvillohet aktiviteti dhe jeta fetare në Kosovë. Ja, Zotri Bajgora, në fund, qëfar do t'i thoni të besimtarve musliman lidhur me këto ngjarje? Unë, si kryeimam i Republikës Kosovës, nga gjithë besimtarët kërkoj veçanërisht këtyre ditëve të fundit dhe ditëve në vijim një maturi, një urtësi, një mirësjellje të dinjitetshme në mënyrë që të mos japim askujt shkas që neve të na ofendojnë në baza fetare, sepse parimet madhështore të islamit na mësojnë se feja jon islame është fe
e dritës, fe e prosperitetit, fe e ardhmëris, fe e cila njerin e ngrit në të pjedestalin më të lartë të moralit. Prandaj, le të përpiqemi që me sjellje tona të gjithve të tregojmë se muslimanët dhe muslimanët shqiptar janë njerëz paqësor, janë njerëz që dinë të respektojnë të drejtën e të tjetrit, por janë njerëz që dinë të kërkojnë edhe të drejtet e tyre, duke kërkuar që të mos diskriminohen në baza fetare apo rasore, vetëm e vetëm se janë musliman, ndërkohë që dihet se popullata e Kosovës është mbi 95% muslimane. Prandaj e lutem Allahun e plotfuqishëm që në mesin e besimtarve të mbretëroj qetësia, urtësia, që në mënyrë të kulturuar të kërkojmë të drejtat tona, por pa e thyer atë rendin dhe kushtetueshmërinë e ligjit në Kosovë, me se ne do të rregojmë mbar opinionit se kërkesat tona janë legjitime, janë paqësore dhe nuk shkojnë në dëm të askujt tjetër. Ju faleminderit. Më ndërqofshi, zoti shpërblet edhe ju. E për PIS TV-n u prononcua edhe imami xhamisë së madhe në Prishtinë, doktor Shevqet Krasniqi, i cili e konsideroi si shumë të rëndësishëm për muslimanët këtë ditë. Po ashtu folën edhe qytetarët që xhamin kryesore dhe të madhe në qendër të qytetit e shohin si shumë të nevojshme. Le të ndjekim së bashku. Bismillahirrahmanirrahim. Sot ka qenë një ditë e madhe dhe e mirë. Edhe Zoti na lëshiu alhamdulillah, e bën ditë freskët. Gjemot janë përgjigjur mirë kërkesës se unionit forumit të rinor bashkohu, elhamdulillah për Zotit, ka shku. A besoni se këtë herë komuna dhe të realizoj? Primit. Komuna dhe të realizoj, me emrë Zotit e punë është të kryne, dhe të realizoj, por ka qenë një unitet i mirë, një përgjigje mirë e muslimënve, dhe një mesajë qartë se muslimën të din të organizohen, din të përgjigje në ftesave, din të gjenë gjithë për bashkët edhe me pushtetin. Kanë thonë nuk në më bloku rruga, edhe ne kemi thirë më së bloku nuk e bloku. Këto e në senet mirë, elhamdulillah për Zotit. Dhe më ndaj që është dhe senë ka me ka në regullë, inshallah. Organizimi ka shku në njërë ashtu si e kemi planifiku, nuk ka pos kush fareksesi. Ma nasë pëllis nuk ka pos shumë, dhe mon pëllën nga ona gjemotit jenë konë në atë njërë të dukun që dhe mon e kanë përcjel fjollën e emirit. Mon, ne na kanë të përgatitur për mos me pas eksese edhe ashtu na dol. Po na mendojmë që shpejti komuna ta merr kët hap që ka premtuar që mon mos më na lënë neve me dal të ardhmën përsëri në rrugë. Ne nëse gjatë Ramazanit nuk ndodh caktimi i vendit na përsëri do të marrim hapat e duhur mon me bllokimin e rrugëve dhe shumë do të jemi mon më agresiv se do hera të tjera. Mos është një premtim që është mon na kanë që është punë kryne. Na shpresojmë që kët premtim e mohet. E du të bedhonë, gjamija s'kemi gjamija, që kemi, varu kisha atje katedrala sa më dhe gjithi gjamin më ruë, por nuk është. Dësh, nësë gjohë këri zonë e natje i teshte, edhe ho gjarartë e nësë shkallim, se mirë dhe të bëha, që sa gjemoti ku, a bërë kështë më falë. Unë për këtë nxarje mendoj që është te i për efikase, me në edhe këta politikanë të ndët me këshyrë këtë gjendje që kemë tu, na musliman që falmi ku do në për udhë, në për krejtë këtu. A ne shkojnë marion kisha, por 2-3 vejtë s'ko katolit në Kosovë. Mu më ka pëlqy shumë edhe më kesh prej smjarësë, dhe sa e kryva gjimon, dhe me thonë. Ne organizim të e bëri mirë. Halal ju kuftyve, organizat autona, s'po di që me thonë. Shikues të ndëruar me shpresë se mbetet të kënaqur me atë se çfarë ju sollëm sot, ne ju përshëndesim duke ju lënë në mëshirën e Allahut deri në takimet tona të radhës. Selam aleikum.